Xhelozia nuk ka vend. Bashkëshortja e Mirit të Big Brother 5 thyen heshtjen pas flirteve të tij me Selinën. Ndërsa brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania 5 po përflitet gjithmonë e më shumë për një afrimitet dhe flirt mes Mirit dhe konkurrentes tjetër, Selin, sytë e publikut janë kthyer nga bashkëshortja e tij jashtë. Përmes një postimi të fundit në Facebook, Rabea Shahini ka vendosur të thyejë heshtjen, duke treguar se ku qëndron besnikëria dhe besimi i saj në këtë lidhje. Mesazhi i qartë i Rabeas. Duke postuar një foto familjare krah Mirit dhe vajzës së tyre, Rabea ka përdorur fjalë mjaft mbështetëse, duke lënë të kuptohet se nuk ndihet e kërcënuar nga situatat brenda shtëpisë. Në çdo hap që bën me ty do jem. Ti je më i forti i Big Brotherit. Të dua shumë bashkëshorti im i jetës. Plot besim për çdo vendim që merr atje brenda shtëpisë, ka shkruar ajo, xhelozia nuk ka vend në martesën tonë sepse është e panevojshme. Jam shumë e lumtur me ty,